Ne administrata Timor e Kosovës ka identifikuar ose analiza e riskut në administratën e Timor të Kosovës ka identifikuar sektorët të cilët parashin ose kanë krijojnë hendek të Timor për bugjetin e Republikës Kosovës që i bie në një gjumë të thjesht sektorët të cilët i ikin me ose pa qëllim obligimeve të cilat i kanë me leq për t'i deklaruar. Ndër sektorët të cilët aktualisht, sepse për se cilin sektor tek të cilët kemi vrejtur që kanë tendencë për mos me deklaru drejt obligimit atimor, sepse nuk thua që nuk deklarojnë fare, mirë por nuk e deklarojnë drejt dhe sakt atë pjesë që ju takon, kemi hartuar projektet e përmbushjes tatimore për secilin sektor. Këtu hyn sektorin ndërtimtaris, ku është një sektor shumë i ndjeshëm në pjesën e tatimeve, pavarësisht që deklarojnë dhe pavarësisht që deklarojnë edhe pjesën e tatimeve dhe punëtorët, këtu është një problematikë e theksuar sepse nuk i deklarojnë sakt, sepse pjesa e ndërtimtaris është një aktivitet i komplikuar ku brenda tyre nuk është vetëm e deklaruar një pjesë tatimeve që i takon, mirëpo përfshin shumë aktor të tjerë. Tek të cilët do të thotë shihet që ka evazion tatimor. Për këtë arsye është zgjedhur që të trajtohet specifikisht edhe me projekt. Më pas kemi sektorin e gastronomisë, hotelierisë, të cilët në një rafsh i kemi të fiskalizuar pothuajse rreth 40% këtë pjesë, mirë po prapë se prapë ka elemente të cilat në këtë sektor do të thotë krijojnë hendek tatimor, për këtë arsye janë edhe si sektor ku janë duke u trajtuar ose monitorimi i tyre është të bërë në mënyrë më specifike, sidomos te sektori i po edhe i ndërtimtarisë, edhe sektori i gastronomisë hotelierisë, sidomos në pjesën e pranverë, verderi në vjesht është më i theksuar problemi tek këta me pjesën e tatimeve. Se ka më tepër punë ndoshta në është shumë fishimi i punëve të tek të cilët bëhet, aktivitetet të cilat bën, të ta ndajet të ndryshme dosmat dhe këto ku më pas të kjo pjesë dhe është një zinxhir ku hyn shumë edhe aktivitetet e tjera. Për këtë arsye kemi zgjedhur që ti identifikojmë rradhazit të gjitha dhe janë si i dyti aktivitet që përmena. Më pas kemi formalizimin e punësimit që edhe në emisionin e kaluar kemi diskutu. Po edhe mos deklarusit e sakt, personat e pasur, dhe çka kemi tjetër janë dikon 8. Që më problematik? Adin që është, mas problematik të më të mdhaj, zakonisht janë aty ku ka shumë punë. Sepse ku ka shumë punë, sigurisht mundet me pas tendenca për me ikë, është më e madhe. Problematikët më të mdhaj, që kanë shkaktuar deri më tani kur i kemi hartuar këto projekte kanë qenë ndërtimtaria, gastronomia, këngëtarët dhe disa të tjerë. Mirë po, rezultatet janë të prekshme. Reflektimi është shumë i madh këto dy vitet e fundit, sepse ju është dashur administratës tatimore do thotë të merret intensivisht me ta. O, pra kemi përmirësim, më thënë. Përmirësimi është i dukshëm, statistikat trajektoria tek secili segment të cilin për përmenëm është në rritje dhe kjo na bën të ndihemi mirë për punën profesionale të cilin e ka bërë stafi ynë, po kjo nuk do të thotë që do të ndalemi sepse kjo është permanente, do të thotë ne çdo herë duhet i kemi në fokus, sidomos i kemi në fokus dhe çdo herë do të kemi në sy do të jenë lupën tuaj. Çdo herë do të jenë projektet e kanë vlefshmërinë 5 vjet, mirë po ne varësisht rezultateve dhe përpjekjeve që do t'i bëjmë në teren, rezultateve që do t'i prekim në teren, do të krijojnë kushtet që të rikthehemi prapë. Mirë po, sepse është shumë e rëndësishme me fut në sistemin tatimor, një tatim pagus i cili ka qenë jashtë ti. Mirë po, shumë e rëndësishme është me përcjell e curinë e ti, sepse ti e fut në sistem, mirë po, në tre mujorin e dytë, tretë, ose në fund të vitit zgjedh mos me deklaru mua, sepse e konsideron që nuk është duke u përcjell nga administratat tatimore Kosovës, andaj operativa e krymë punën e vetë dhe brenda administratat tatimore ekipet të caktora përcjellin vazhdimisht sistemin pasqyrat e tatim paguzit. Edhe kjo një punë zinxhir.